duke pas parasysh se aksidenti ka ndodhur në kushte nate. Edhe kështu që kena problemet jo vetëm në Shqipëri, po në krejt Ballkanin është e problem kur punohen projektet e një projektit tillë, një zgjidhje të një problemi të trafikut, komunikacionit rrugor, çdo herë politika, si politik, e bën punën e vete, njerëzit jo adekuat kishin në vendimmarrje të realizimit të projektit ose mirë, në projektin. Shiko, te ky, këtu është e gabimi. Te ky është e pika e njerëzve jo adekuat ose njerëzve jo të përshtatshëm mbase jo ata që duhet. Gjithmonë ka vend për diskutim ndonjëherë edhe për debat se ata që janë në këto vende mendojnë që janë më të mirët. Ata që janë jashtë mendojnë që janë më të mirët dhe duhet një palë tretë që të vendosë, domethënë të japi mendimin kush janë më të mirët dhe ku janë më të mirët. A janë në vendin e duhur? Problemi është në okay, ti edhe po mos ta fusim në politikë pavarësisht se kjo nuk shpallet nga politika e duaj debati. Unë flas në krejt Ballkanin, politika. E di, e kuptoj. Se njerëzit e politikës marrin vendimmarrje, jo profesionistët marrin vendimmarrje dhe bëhet problem. Edhe pikërisht tuaj problemi është. Unë e shqyqoj se si mundet një automjet në një qarkore të tillë, ku e cila është ndërtuar mbi autostradë, edhe mos ketë mbroje elastike ose mbroje nga betoni në pjesën anësore të jashtme, të kretunazës, ajo është absurde, në atë formë të fluturoj automjeti edhe të bjerë në kursi në karaxhadën e autostradës, ajo është vërtet, është tragjike, është shumë keq. Ati është dihet se shkaku i ndodhjes aksidentit është shpejtësia. Shpejtësia, po. Po, për të ikur aksidentit, si kur të kish pas mbroje mat rezistueshme, qoftë e betonit, ose elastike metalike. Zoti Salaj, të kishte pasur mbroja më rezistuese. Ne kemi parë në vend, zoti Salaj, unë kuptoj që ju nuk e keni parë videon, po, si pas zoti Suqe, që besoj ju i besoni. Atë absolutisht ne jemi kolegë, kemi qenë konferenca bashkë, edhe unë kam bërë punime për këtë punë, nuk jam, do të thonë, besoj, kam dhënë provim në Amerikë për këtë fushë, nuk besoj se kam lidhje me ata të rëndomtë që mund të shprehen, po them këtë, ajo ishte H4 dhe problemi nuk ishte i rezistencës që ne ta bëjmë beton. Ishte i këndit, rotulim, po, problemi është dhe projektimi një, është këndi goditje se 16-18 dhe 20 gradë gjithë kreshteset që bëhen nga institucionet të certifikuara, si që ka në Gjermani, si që ka në Austri, apo në Spanjë, thash edhe pak më parë që kanë qenë dy panajire në Amsterdam, që bëhet panajire më të mëdha të prodhimeve të elementëve sigurisë rrugore,